Në qeveri në Kosovës thonë se procedimi të projekt ligjit të marveshës për caktimin e vijës kufitare me mali në zi, në kuvend do t'i parapri një debat shterues dhe argumentues me subjekte të ndryshme. Nga ana tjetër, kundështuesit e marveshës për kufirin Kosovë-Mali-Zi mbetën të palëkundur në qëndrimin e tyre, edhe pas vënjës kusht të Parlamentit Evropian se pamiratim të demarkacionit, nuk do të ketë heqje vizash për kosovarët. Kam friken që pavarësisht situata, në çdo moment që mund të sillet kuvendi i Kosovës, do ta kemi prapë një epilog tillë. Dhe sa i përket meje, unë e po them e kam thonë mendimin tam, edhe qëndroj prapa mendimit tam, deri në momentin sa dikush tjetër nuk arrin më mbin me fakte tjera që puna jonë edhe përfundimet cilat i kemi nxjerrë flasin ndryshe në këtë formën çfarë ne kemi bërë. Në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës besojnë se trysnitë e pushtetit ndaj deputetëve që ta votojnë këtë marrëveshje për kufirin me malin e zi nuk do të prodhojnë ndonjë efekt. Tërheqjen e ligjit për demarkacionin me malin e zi që e bëri herën e kaluar tregoi se don të bëj presion mbi kuvendin duke i detyruar deputetët të ndryshojnë mendim. Jo vetëm opozita, po dhe deputet e opozitës kanë dignitetin e vetë, kanë ndërgjegjen e tyre, kanë vullnetin e popullit Kosovës dhe nuk lejojnë që të humbin territor. Kur do që të citet ky variant i demarkacionit nuk do të kaloj, sepse deputetet janë të vedishëm për humbjen e territorit dhe askush nuk pranon qoftë në opozitë, qoftë në opozitë. Në lëvizjen vetëvendosje theksojnë si nuk ka pushtet që mund të imponoj faljen e territorit të Republikës së Kosovës. Për ne si vetëvendosje, demarkacioni ka vdekur si projekt, ky lloj demarkacioni. Ashtu si që ka vdekur me 23 vjetor të vitit të kaluar Zajednica për mes vendimit të gjykatës kushtetuse, me 1 shtator ka vdekur demarkacioni në këtë përmbajtje dhe në këtë forë. Nuk ka forcë, nuk ka pushtet që mundet me imponu faljen e territorit të Republikës Kosovës. Nga ana tjetër, ndër dy partnerët kryesor të koalicionit qeverisës në PDK dhe në LDK, kanë pikpamje të ndryshme për zgjidhjen e situatën e krijuar në lidhje me kufirin me malin e zi. Nën kryetari kuvendit të Kosovës nga radhët e PDK-s Gjavit Haliti, ka deklaruar se demarkacioni do të përfundoj në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit. Ndërsa zëvendësi i qeverisë së Kosovës nga radhët e LDK-s, ministri Arban Abrashi, tha se kjo çështje nuk do të shkojë në arbitrazh, sepse do të kalojë në kuvendin e Kosovës, pasi sipas tij, vija e kufirit është në rregull.